Ti tho me e vllasën. Po, ma e vllasën, thash po ma e vllasën. Hajdi koft, bre, tha, kur po vjen? Nuk tha kur po vi, po kur po vjen? E, burrë dhe shaher o kom. Burrë dhe shaher. Thash, jam më ardhë kësmet, po, po thash, ty po du me të thirrë, më ardhë të une përpara të në vim. Kësmet e pas bo Zoti, kur po do më ardhë? Tha cilën ditë, thash cilën ditë ma është ti. Po. Thash aq shpejt. Ty bën ma vanoj 2-3 ditë qashtu. Qashtu. E hone, tha kësmet 5 ora jem veç kur të vim, po djem duhet me dalë se se dim shpi. Po. E erdh me shok. Po na foli me mua e tani Po erdhën bashkë. Maliqin e erdhën me shok. Kemi bo najt mirë, kemi najt pe aty të na jena, jena bo edhe dosllar. Po. E kemi pas nej, e jemi knaq me to, e më ka neru, e Po, kemi po. neru. Edhe tu Maliqi jemi kon 5-6 here, Po vëlla. e, edhe u ardhë Maliqi asi po, tash, se cili, se cila punë në shpi me, me rab tu, po vje puna tu voglu e tu Tu voglu, po vëlla. Po inshallah me të mirë, shyqyr që e kena qu mirë, e na kon mirë. E, shyqyr. Veç na kishi i noti mua që ti bislimit, pse po bohmi jarona. Jo, bre, nuk, nuk noti, se na bëni hajrë edhe neve. Po qysh ja, ju bojna me kerre, qesni me alltia kënë herë. Po qysh ja, Po. qysh ja, qysh Ja po vëlla. qysh ja. Ani axhajet, shyqyr që i koki mirë, edhe të përmeni pak babgjyshin tem bafti delin, rahmet shpirti post, kur u plak, si shas një musafir, o që to që ratë. Si arke dikush thu s'ka kur gjo. E sot ma që dhe mollin ti, erdhe i kalamant që tash e kthjell e bu haj me det. A pishe? A Ti veç po të mungaj kanë musafirt, se mirë të kije. Une e kom këtë lidhme, edhe si pa qef, veç që s'po kom më korri. Pa vallahi unë e zbulova. Eh, Pislim, Po, vallahi. a e zbulova. Shumë e vërtetë. E? Po fal Zoti të Ja ruaj. po, që unë, 70 pi maj si vjetë, kësmet ka gushti, po, kur s'ka me komenej mërzitna. Mërzit. Po e ka pi Koranin, edhe në sahi ju barit një, një mulla sultani i ka qu 5 numra pa e ditë kush o. E i lexoj. Tani kam shyqyr edhe gjon, shkoj Po, këqyri, po, qajo. se mos mi pas këtu. Maraj. Po vallahi. Një musafir mos u morë, s'muna. Po vëlla. Kush Inshallah, mësohesh, po? Ali Krasniqi ju ka bo do do Kabul në utem. Tha inshallah marrësh kur i shova udat. Të mushet musafir. I la musafir të mirë, jo të këshi. Vallahi axhajet, ka dal ka dal po rrallohen do musafir. Aha. Kush ma ka hongër bukën me zemër, ju ka bon doja Kabul Ali Krasniqit. Edhe Bajram Bonja, dy të kon shahira, te i ka ndek, te unë i mi konë bashkë E gjithë, vërtet. e kemi qu si me konë mocanika. E vërtet. Bele Bajram Bonja 10 vjet para meje, ku jemi shku diku na me pa diçka, nuk ka hi po o Bajram, mos e po më ofendon. Jo para teje s'him Aliq. 10 vjet para edhe një herë do brungna o. 10 vjet para meje dhe isha ashtu sim. Po mo bre se mu po më vjen bajatun më i ri, po të respektueshëm. E sot kush o? Sot si cili kqyr para teje me to se ma burr. Au, au, au. E axhajet, Allahu na dhor bereqet, inshallah gjithmonë kalojmë për të mirë. Ty Zoti do bereqet, e me haxhin hajr bon si që u të bun, e për hajr na kohë Bajrami kë. Amin ja Rabbi, Zoti t'rujt si orë, po ti, Amin. ti na gëzove një herë, po tash, po na e ndë që po Ja, qërë. ja, se apet shiu, keni me ardhë ju te unë, e unë te ju, e tash e kem këtë Sali Bajramin, se harrua me përmend, Po, e mirë. ta im ka unë ka, shkojsh, bën një selam. Po dhe Faleminderit. Musa vëllai më tha malish, ti shkon 100 vena ka, shkojsh, dasha mirë ti tu, ti du, si tu, selam e për hajr Bajram. Musa, thash, hajde për hajr Bajram. Ai shrata quhet. se- Musa? Po, Ja, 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 qutë. Vish pensuar spital kish po ne. ty ben këna ditë na hiç. Se kemi ditë hiç. Ja po. Pas ti që na ka thënë se ty ben kemi ditë ku. Ja Allah qutë edhe mirë, ish, kish, ish përtënj. Sali Bajramit bënit fal edhe ti për Po. për- Faleminderit. Po atë fala Fala po në për Faleminderit. shumë. Edhe Bajramin bëni apo raj. Faleminderit. Se se Faleminderit. Sali Hani me të mirë u pashëm. Sali, ju Selam Hani aleikum. me të mirë, po, faleminderit.